Çaki shpirt i gjyshes, çaki. Hë? Gjysh, çka ki o gjysha, i pe. Mos u shqetëson shpirt i gjyshes. Mos e niko kur kanë, vesh shka dush. Për ty t'ka gjyshja princesh. Se kjo katonari nuk umësu me po femnat mira, atë se në këtë shpi. A mo gjyshe, jo, për një me ju komplet si familje kështë lujt. Jo, ja, në shpirt i gjyshes, kemi lujt për fuaj një ka mutra jote që u martu në bjeshk. Atje në majet kodrës. Tu pas asfalt gjithka. Motra jam, one qka me vesh e gjyshe, one nuk po kuptaj, s'po di qa me vesh. Shpirti gjyshe, s'm kesi one se me pa dolë me, me bikini. Bikini? Mm-hmm. E, po po bën mi u dolë në bikini gjyshe, a? Po jo bre, nuk bën, po mi a plas zemrë. Gjyshe, mi a plas zemrë. Shpirti gjyshe, qëtëso, qëtëso shpirti. Sa familje e lumtur jemi kon. Kur gjo, kur gjo jemi kon njerëz normal. Kush është gënjeri, a kush është motra jem? As Liza nuk jam të e njoft. A kush jam Mona? A qka jam ka lypin këtë shpem? Shpiti mamit? Po gabone, po martu është me katunar? Se drejt që t'hanë! Mamë, qka kjeqja e tra nuk shto? Edhe katunar. Edhe papare. Ju, nuk bënë, kërqysh s'bënë. Në bëqa ku tomë që i ka jeme. Gjallë jemë për një me nuk i ka kushtet. Veç katunar nuk është. Katunar? Okej, okay, s'ka problem. Ama papare, mëni. Hiq, kur? Edhe ta ndrejt që jetën moj, lumëturin t'a bjen, t'knaq. Sta është për lume e kom. A muj me hi? A muj me hi? Hajgari a ke shumë palidhe. Ke prank Jakova ke. Nuk përseritët ma, po e kom pas veç ty me të disponim. Ty me të shtime kesh. Hajde. Hajde përshkojmë sa njëtë. Pse bre Anton që si hajgare pa krep? Pse? Se Antoni është bodal, është dhja, se t'kisha kërku falje 100 herë në tokë, qështu isha shti? Po nona, këtu e dalë keqë. Hajde qështu mos i deshtë dhe të ishat lanit, që t'shmink leqështu që t'gëm, edhe hajde përshkujmë. Hajde përshkujmë. Shko që gëm, hajde. Shko mam, shko. Hajde. Hajde, mamë! Shumë, mamë! O, gjemati Gjahil, darka është gati! O, gjemati Gjahil, darka është gati, se nuk foli ma! E qka me vesht, ashe dhe nëse shkoj? Shpirti gjyshes, veshe një par trenerka. Shkojmë, hajmë edhe kishim. Trenerka. E gjyshe kësa i rëveq hatrët. A, një mirë, hajë, pra. Edhe pra hatrët lizis përshkojmë, a? Pak jepim atmosferë darkës. Hajtë shumë. Jepë t'i gjyshë.